dhe e qmimi diasporës. Këtu sonte do kete dhe prezentuës dhe atil të cilët vluruajnë vlerët kulturore shqiptare edhe në diasporë, duke i kultivuar ato, duke i përcjellur pres pas presi të fëmijët shqiptarë që vitën në diasporë, por që vluajnë kulturën dhe traditat e prindërve të tyre. Do ftoja tani në skenë rapsodin Emin Racin, është nga diaspora, dhe me një pas ti shoqërinë kulturore artistike Iliria nga Müncheni, Gjermanisë, e cila do paraqitet me dy këngë dhe një vallë.